Mbrëm, restoranti Troja ishte i ndezur nga atmosfera argëtuese. Qytetarë të shumë të Malësisë dhe të diasporës zgjodhen ambientet fantastike të këtij restoranti nga ora 21 deri në orët e vona të natës, duke u argëtuar në ritme të bukura të muzikës shqipe me hite të reja dhe të vjetra, të kënduara me shumë ëmbëlsinë nga këngëtari mirënjohur nga Malësia Lindon Camaj. Me një shërbim cilësor, me një hapësirë të mjaftueshme, bandja dhe loja s'kishin kufi. Ndryshe nga koncertet e tjera, hyrja në këtë mbrëmje ishte e lirë, gratis për të gjithë. Pronari i këtij restoranti, Vasel Ujkaj, ka vendosur që në restorantin e tij Troja të dielën me 26 gusht të sjellë një risi në Malësi, duke organizuar Troja koncert me të gjithë këngëtarët e Malësisë, ku hyrja për të gjithë do të jetë sërish e lirë, gratis. Së bashku me këngëtarin Lindon Camaj, do të jenë qitë këngëtarët e Malësisë të cilët janë të lirë në këtë datë të bëhen pjesë kësaj mbrëmje të veçantë argëtuese. Ndërkohë, lidhur me atmosferën e mbajtur mbrëm e tregon materialin në vazhdim. Is
Thank you.
Altyazı M.K.
Atmosfera e krijuar nga këngëtari Lindon Camaj ishte në nivelet e duhura. Të pranishmit u argëtuan dhe e përcohen me lojë dhe vallë çdo këngë të kënduar nga ai, ndërkohë që për muzikën u kujdes Samir Beçaj. Koncertet dhe mbrëmjet argëtuese janë pjesë e pandare e qytetarëve të Malcisë dhe të diasporës gjatë stinës së verës. Për këtë arsye, restoranti Troja ju fton sërish me datën 26 gusht në koncertin e parë me emër Troja Concert, ku do të marrin pjesë të gjithë këngëtarët e Malcisë dhe ku hyrja do të jetë gratis.